Në mbledhjen e sotme të Këshillit të Ministrave u miratuan 2 akte shumë të rëndësishme për shtyrjen e afatit të vlefshmërisë së dokumenteve të identitetit, të cilave u kaskaduar ose u përfundon kjo afat në datë 11 maj 2025 për shtetasit me vendbanim brenda teritorit të Republikës së Shqipërisë. Nga një analizë të dhënave rezulton se janë një numër i konsiderueshëm shtetasish me të drejtë vote të cilve u ka kaluar apo u skadon afati i vlefshmërisë, letër njoftimit elektronik dhe pasaportave biometrike deri në 11 maj. Këto janë dokumentet domosdoshme për të marrë pjesë në procesin e votimit. Afati i vlefshmërisë, mjeteve të identifikimit, letër njoftimeve elektronike dhe pasaportave biometrike që përfundojnë në datën 11 maj 2025, shtyen deri në datën 31 maj 2025 kanë qenë subjektet politike që i kanë kërkuar KQZ-s, Ministrisë së Brendshme dhe Këshillit të Ministrave shtyrjen e afatit të vlefshmërisë së dokumenteve të skaduara, ka komunikuar sot vendimin pas mbledhjes së qeverisë Ministri i Punëve të Brendshme Ervin Hoxha.